Kandidati nga Fronti për Ndryshim Arbër Bajazidi ka shpallur fitore në Bujanoth nga zgjedhjet lokale, që janë mbajtur atje, përmes një postimi në rrjetin social në Facebook. Bajazidi ka falendëruar qytetarët e Bujanoksit për besimin e dhënë. Ai po ashtu theksoi se kjo fitore i obligon që të krijojnë një shumicë të re qeverisëse në Bujanoks. Falënderim plot 3171 herë për të gjithë ju që votuat. Fronti për Ndryshim që besuat në këtë rrugë, e cila shkon drejt një të ardhmeje më të mirë. Faleminderit për 10100 shqiptarë të komunës së Bujanoksit që votuan për njërën nga katër listat tona si motra në këtë zgjedhje. Faleminderit ju që përshkruat me mira kilometra nga vende të ndryshme të Evropës për të dhënë votën në adheun tuaj. Bashkëvendas që punoni përkohësisht në Kosovë, faleminderit për mundin e treguar, ka shkruar Bajazidi në Facebook.